Po, e mirë, kështë 4 shlepera armatur fi 22. Bagheri me ngarku 4 pilarin, cimentin edhe drejt me shku mjanis të melet, se sët mjanisëm për hajt në kurt 12 kashre. A mure vesh, hajdec! Ubo. A, sa vetë, qka e dojnë? Më fa shëfë se të du më të mujë sa kjo rruga. Safet i falun je, po rruga në nuk ka, pa i shqit këtë banesa, të këti e rrë të funit, po rrë nuk ka, a mure vesh, hagec, që rruga, li po rrë ka qenë, rrune së më interesu në qëmë. Hadi çeli yapaydı. Hadi Dölya. Dil dur çatı. Ah, su. Te qyri çka o ty bon çaj e gru e mëra, su. Halo, djallem, si je? Mirë, babi. Qka po bët, djallem? Që Allah, qëto më më fatë se bëk, në koridër, me lapta. Pse në koridër, djallem, e s'pohim dhëmë? Më ka ndalu mami me im rena se është me një ogjë. Me cilin ogjë, bre? Po nuk i një, më kjo gjithë mund vjenë kur ti nuk i këtu. Që, i qka po bët nëna me ato ogjën dhëmë? Nuk e di, s'po guzej me këshur se në rej mami. Ah, Djoljem, ti e di mirë ku e lëunë e revullin. Po, e di. Shko me re revullin, Djoljem. Po ti më kënda lëunë me prejkë revullin. Qërë, o trullano, shko me re revullin, ti mirë e dinë ku e kumë lëunë. E shko në dhëmë, e mëte edhe atajin, edhe lëunën. A mërë e vërë, Djoljem? Ani, babi. Bobi i mytë atë e dytë. Shumë mirë, djallem. E ta shko me rritë dytë, ogjin, mere e quen borqe, e mare e një vërë. Shtiren vëja ti mirë, qashtu. E, momin gjuhe pej kati dytë e në bazen. Qashtu. O, bab, po na nuk i në asë borqe, asë bazen. S'kini borqe, asë bazen? Kuku. E, më falë, a është kjo numër 33430. Ju, mëre? Ju? Po ti, a je Petriti? Ju, mëre, shfar Petriti? E kush je? Ju, më agroni. Agroni? Gabim pas ka thirë. Gruja ti kujt, rron bazen. Në orse, e kujt në tjetë, e ka meritu me gjupetut. Se ju ka kru.